Ne da shëvroj ABC. Zonë president, prej gati një javë, Kryeministri Edi Rama ka hedhur akuza ndaj kryetarit opozitës Luzin Basha se ka qenë hetues i UÇK-s. Ju si kryetari këshillit të sigurisë kombëtare, keni marrë informacione nga burimet të specializuara lidhur me këto akuza? Si mund të akuzohet zoti Basha, kur ka qenë modeli në këtë situatë i sjelljes shëmbullore për të dhënë mesazhet për ruajtjen e pandemisë. Mirë, unë edhe mund të akuzohesha deri tani. E dyta, ka qenë në jashtëzakonisht bashkëpunues që kur ka filluar pandemia apo jo. Dhe më duhet të them që opozita dhe ekspertët e saj kanë qenë gjithmonë 5 hapa para qeverisë. Që për para valës së parë, gjatë valës së parë, edhe në vazhdimësi edhe sot. Kjo është e vërteta. Ata kanë kusurët e tyre, që largohen nga parlamenti, edhe ku diun se ç'bëjnë to problemet e tjera, por në sjelljen e tyre për pandemin, kanë qenë ekselent. Edhe vazhdojnë, t'jenë shumë përgjeshëm, sepse është gjëja më e lehtë për të nëzitur reagime, ndaj problemeve serioze me cilat përndeshe në qytetarët. Treguesit janë mjaftë problematikë, dhe këto besoj se e ndjen kushdo. Nuk mund të vazhdojmë duke manipuluar të dhënët. Unë e ftoj qeverin të reflektoj, ja si që reflektova unë, që e vendosa të maskën, të reflektoj, të bashkëpunoj me opozitën, se ka ekspert shumë mirë, me ekspert pavarur, të mos i thot atyre mjekve të jashtëzakonshëm që punojnë atë ditë atje që janë bërë si komentator sportiv, se shpirti tyre e di se ç'bëjnë, edhe di se çfarë ngarkese po përballojnë atje. Dhe opozita në vlerësimin tim ka notën 10 për përgjegjshmërinë që ka treguar përgjatë gjithë krizës së pandemisë. Unë të kjo çështje mund të kem notën 9, sepse kam pas dhe problemin e maskës, pavarësisht se bëra dhe kodin danez, apo jo me që i duhesh qeverisë për edhe më kritikuat edhe ju, sidomos ju të super televizionit syri.net, por opozita ka bërë çdo gjë, edhe të ishte në qeveri, vështirë të bënte diçka më shumë. Osa i përket pyetjes? Ku e lam? Akuzat e Kryeministrit Rama se Basha ka qenë hetues i UÇK-s. Ju keni informacione si kryetari i Këshillit të Sigurisë Kombëtare lidhur me këtë, pasi po iniciohet edhe një komision të posaçëm lidhur me këtë çështje. Tani parlamenti ngri komision për këtë ligjin që thashun, që kërkon që një oligark apo dy oligark bashkë me drejtorin partiak të vjedhin çdo ditë gjithë konsumatorët shqiptar. Ky është i problem shumë i madh dhe shumë serios. Në qofë se ka ende parlament në këtë vënd, në qofë se ka. Në qofë se është një bank, le ta miratojnë. Po në qofë se ka parlament. Tani që ngre parlamenti komision për akuzat dhe këmartit, kjo është turpi më i madhë, që bën kali i Trojës, sepse dijet se kush i fabrikoj akuzat e Dik Martit, se cilat vënde dhe cilat shtete e mbështetën, e sponsorizuan, edhe kërkon të heqë nga ta dhe të fusë përçarjen me disë shqiptare. Dhe një pyetje të ty. Kështu që, çfarë mund t'ju them unë më shumë juve për këtë çështje?